pjesën. Ai djali ka pasur detyrë me na shty neve mes skenës na pjesën. Me fillu fiksin ko konga realisht, se ka qenë. Në farë mënyre e na nuk e kemi vrejt me thonë drejtën, se na e dishim që dikush po na shtyn, po nuk e dishim që shpo doke në televizion. Ai ka prekë. Dojnë na preke kështu, na preke po. E kësha për të mirë që dojnë po. Me kol. Po, ai na qëjke derit ajo pika ku na doshtë në performu. Po, dikur madhim shrujti mu, shoqa dha, kushtë dha që këmë rapa që vjërshin, pa se po doka shumë palidhe prej solës, se në televizion jo, da të e kemi dha shpendin. Se që dha po të ashtë i numën e telefonit me rrëvesh me to? Shpendin, shpendin e kena thash, është si një farloj angel jonë për na mbron. Pash, shumë e vërtet, është jonë. Po, e ka po se laj një detyrë të rëndësishmë, sigurisht me na, që na të filloj me koat pjesa performansës. A pa të naj problem kështu? Diçka ndodhi... Si për shembull? Po për shembull, naj kabel më këputa, mi radi kujt, naj farë ploqë në krya. Gjek, zoti më se boft, ndodhin ato sende. Ato e në gjana cilat në skenat e mdhaja ndodhin. Në thonë në sendet e mdhaja ndodhin. Unë e di që edhe kolekte mi ndajnë këtë mendim, qëka ka shkush për mrekulli. Organizimi ka qenë shumë i mirë, skenografia ka qenë e jashtë zakonshme, ti me ndonë që je jashtë dikon. Realisht, am kuptan, mos me ta që malin që je realisht në Prishtinë, mirë ka qenë, e tash normalja dhe në gjithë ku në përbot, ka probleme teknike, ka gjana që janë shumë njerëzore, janë shumë normale. Do shta aty këtu kemi pas pak probleme me dëgjimin, po për më bo këngëtarun edhe i kom sugjeru shumë këta tritë në backstage gja gjithë kohës, që me dhe me këto gjana me cilat ju më duni me fillu më mësu, se në moment mundet me dështu diqka, e tash duhet me vazhdu, se ndë që i kemi kalu realisht, kretë kemi pas probleme teknike, po këtu përfitoj rastin që përshëndes dhe me thonë bordin e festivalit, të flerën Bosnjaku në njërë dhe me thonë veçant, bendin, orkestra kanë qenë, më stëmë pjesa kyqe, kryesore, kretë festivalit, se pa bendin, na realisht, qka këshim ujtë me bo, realisht kur gjohë, mirë ka shku gjithë shka, aty këto me problemet vogla që është shumë normale. Krejt, normale, dhe qështë që nga probleme, se ishtë në tranupit mirave. Me gjithate, shumë e vërtet, me gjithate ka shku gjithë shka shumë okej, filloj mirë, mbaroj mirë, pa eksese, pa naj drama, situata drame që se din me ndodha si sende. Qyshetan edhe, do me thonë, kolekt, kemi hi të kesh, kemi dal të kesh, faktikisht jonë konë tre natë që me në vërtet dhe të thotë kanë me umbajt në mend, edhe po më vjen mirë që ajo energji ka reflektu, ka depërtu të këta matritë, se normal, këta duen me fillu me da shushën start, dhe me thonë këtë punë. Kemi kalu shumë mirë. Dishka tjetër shtu pak ma jashtë. Urna. O, po gjam rana. Ka qenë një pjesë një skenë, besa një heker ka qenë aty. Edhe natën e por i ka ra njëri prej kanktorve se ka qenë shumë një gjotej. Se kanë lugari që dikush i gjotë ka me hi aty. Pe këtu i të përshëndesim Rej nga Tirana. Rej i Bezhoni nga Tirana. Shumë gjallosh e mirë. Se nuk e kanë lugari që dikush mund me qenë edhe përmi një 85. A e Roki me kokë të dollë, bashkë të dollë para performansës. Para performonë. Shërë kongës, ju kam përzi kongë një shodha se. E kështu, tash, ju qenit martumës po ju pëse, po dhjet, po... Dhjet për njerë, po. A ju, minë për juve. Po, ju që s'jenit martumë, a ju pëlqejnë a i kusha të mra, pa e takut në i konë që pak ju dzigloj zemë, rata... Foll, foll, që të foll, më s'ma rëzë. O, dhe më s'ma rëzë. Nga një s'pime, prit, ka rëzë. A, prit, sa rëdi, më s'ma foll, e. Alar, arova. Alar, arova. Sorry, alar, arova. Që në dhash për këse janë e përshkonë në shërës? Ka zhedhë me. A pa tjetë du të më përgjigja? Kusht ta dzigloj zemërën mrapa kuintave të festivalit? O, ta shadin, bagi fluximat. Ka pas, do më thonë, mjaftë në shumë. Ja ka vlejt, po. Sa ka të anës, po ka pas. Ka pas, po jo ato momentet munale dhe... Falë, lutë në vëzë... Po talemi, nuk e kom atë problem. A ka pas pa ka jo, a ka pas dikur si të ka po qyë... Me vendosë, po. Jo, pri, ti kemi gjanat kjartë. Jo. Jo pri pjesës familjare. Jo, jo. Tëne, me ndoj vajzare. Po atje, atje. Jo, sa më puna. Kur ta shish aty, sa dush ka pas. Se di, interesant, së një jam i kapë, ja. Interes, po. A të ka shkryt dikush mas asaj? Me të thonë, ku jesonte?
Unë edhe këtu për të këndë, s'ka mi mësu me këto sene. Gjithë nga në shrujta. Që jo mësu, jo jo, s'ka ka ta nash normal që po, jo në ato momente, po mirë. Mirë, mirë, mirë. Greta? Nuk e kom unë atë problem. Nuk e kom, veç ka me të vendosë. Apo ka me të vendosë, okej. Greta, kush të përqe u mrapa? I ka pas gajle, qysh me knu, qysh me dëmër. E i moj furët se bashkë që si gajle, të shumët edhe ajo gajle atjetë. Kjeta shto, për i me e ka, lej furët. Mama. Dikush ka pëlqim? Jo, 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 kërkosh. Që e ndriti ti pas ka pëlqy ti kush po po këti ka pëlqy po po këti po po ka pëlqy fine ale ale na jet majeri profesional picosit në çash do të them kush ka pëlqy Endre po më rëzë la televizion s'po don me kallëzua shkonjen e parë na gjem spontaniteti dhe muzika jo vetë një a mirë qall po mirë jo mirë mirë është. Do më thonë deklarimi është mirë. Mirë. E, okej. Lili. Do më thonë pas ka pas ziglime të thila të Evropa. Indriti djali ri. A i shojmë pak performancat e juja në festival ka pak sot shkurta. Në shto ju pino atë sparë, Sofi, kujdes. Ka në ata dytë. Në ata dytë, po. Qa në ju. Ka në ata. Vite nga jeta, tonë është në. Shumë kuang të bukra, shumë kuang të bukra dhe se cila tematikat ndryshe. Nëjse, ju të trej keni të dashnia, po dy prej ush flasim për tradhin, edhe njeni me gjithë që... Që e gjithja, që tash, përshë gjithja. A me, tash, ullë ma që i fulli me gjithën, në kjo, ku angrë dhe. Tash, gjithja ty t'lja, po, që e gjithja t'lja. Ra, para kohë... A, jo, të ka dhej, të spekoj konceptin e kongës. Teksin e ka shkru Bekimi, Bekim Kukuska. Ideja e kongës është, që ka shkru Beka, është një pjesë tjetës tina, e ka bo grua në vetë në në mosh shumë tre, edhe e ka menu gjithmon që ja ka marë rinin e sajna. Që që ajo gjethe që është tura, i bjen që ajo shkëputja i jetës reale me masi që u bonon, që Beka unë i gjithmonë faj, që përsa ta egziston që ke kongë tash. Edhe përshëndesim, Bekimi është shumë gjallive. Përshëndesim për këto metaforat të bukëra. Besmiri e ka pas një tematikë këgja të randësishme të kohëve të sotit, që po përbale me qëtë ditë, këgja e ronë. Po, që është vendose me përdorë për festivalja, a është e rezikshme, apo është... Po, është nështëta shpot me dy teha, se nuk dinë se si ka me reagu publiku, po qëllimi ka qenë me bo një kong, me ngrit një farë qështje që është shumë rëndësishme, problematikë shumë e theksunet e na, edhe me shku të shëshnia jonë, të veshit se cilit, me ditë që e kemi këtë problem edhe nështëta është ku a mu balafaqua dhe na me të. Po, edhe shumë e bukur kanga, shumë e fuqishme ka qenë. Mesajën e ka pas, ti për të forë, po. E, kusht të radhëtoj, kusht la, Ardit, ashtë tekste jëtë? Edhe mune me trafi e kam qëta. Nuk ka të baj me mu, Gjek. Ka të baj me tje. Fatëmirësisht, nuk ka të baj me mu. Tjesht të thotë, kur Astriti ma e përshëndes dhe në temë se Astriti e ka komponu kongën dhe më ka boni një baladë, dhe më thonë, tjetë zakonshme,
kur e ndëgjova pjesën e parë, materialin, dhe automatikisht nuk e mendova që ajo kam e marrë qa shkahje dramatike. Kuptan, dhe konga tu, zhvillu tu, ndërtu ajo filloj bajgjë.